Këto dy shtëpi ishin cak i forcave serbe 25 vjet më parë, por i mbijetuan luftës anëse në gjendje shumë të keqe. E si të tilla, qeveria e Kosovës ka marrë një vendim për to. Departamenti i shpërndarjes ka pranuar nga Agjencia për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale të Kosovës shkresën protokoll kërkesë për iniciativë të procedurës së shpërndarjes për interes publik të pronës së palyeshme e cila preket nga realizimi i projektit konservimi dhe restaurimi i shtëpisë në kompleksin memorial Masakra e Reçakut. Por pronarët që jetojnë në to e kanë një kërkesë. Është ofruar një kthier vend që është për të shpronësuar, se ato janë krye ato pjesë të aty në dokumentave që janë marrë komuna e ato katastrale. Tash të shkollët ku shihen këtu këtë pjesë mbrapa me e, janë të migjës të Fik Osmanit. Unë e pilut në tash qeveris edhe këtyne të përmbrojtjen e monumentëve. Agjencionin për mbrojtjen e monumentëve që mos na bojnë kësi ndasi se nashtin një farë gjelozije në mje migjës dhe në mje familjes. E për këtë Bekim Osmani së bashku me vëllahën e ti ka bërë edhe ankesë. E nga përgjigja që morën nuk undan as pak të kënaqur, pasi që tema e ankesës sipas përgjigjes së marrë është quajtur informat jo e sakt nga ana e Agjencisë për Menaxhimin e Monumenteve dhe Komplekseve Memoriale. Madje këta thonë që vonesa institucioneve i ka bërë pishman që janë marrë me një gjë të tillë. Në që 3 vite jem të hes për këtë punë me dokumenta, shko atje, shko ka, që une pak edhe pedenaj edhe vetë vetën që na nuk është doshtë me caka ndyrët e tyne, na për agjensia, na për ministria. Ata është doshtë me orë që të. Vendimi për shpërndësim u morë për ndirë të 25 vjetorit të masakrës së Reçakut.